Că fiarea șumințe se nevidesc. Dar tu i-am luat, tu am vrut și șumințe și tu. Dar bani nu vede de pute mi-au luat. Mi-a bani spital mi-a vendus 200 mutra medicinale. Păr mi-a bani oi în operațion. Edhe bien doktori specialist të zdo të me bo operacion. Fjore, ku i mire? E shumicës? E shumicës të me bo operacion? Se nëmri i motra medicinore, që kanë thonë, ose i infirmierve edhe me shkëri, që kanë thonë me bo operacionin 200, a e doktori specialist, po një është. Smerë e fjore ati parasysh. Po e shtene bo operacion e mytë njëri. Fjore, ku i du të mu merë parasysh? Fjarea specialistit, edhe përse është një, sepse ka sakt, edhe është i shkollum, edhe është i kvalifikum, edhe fjarea ti është valide. Kur thojnë anë ka thonë pejgamberi qështu, ti mos hadhe me më thonë, po hoqë shumica, po nuk merët shumica përbos për deri se ka folë profeti, i këvo tani specialistit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folë. Era rast tjetër. Një aeroplan t'u tu, janë që 200 pasajeri ka thonë, pilotit du të me zbritë. 200 pasajer, edhe me stewardes ka qenë në aeroplan, i ka thonë pilotit du të me zbrit. Pilotit ka thonë, s'moj zbres. Fjale, a ku i merët këtu parasysh? E shumicës, në Livadë du të me zbrit. Du të me zbrit aeroplanin mi ditë Livadë. A diri pse, së shumicëa ka thonë me zbrit. Fjale, a ku i merët këtu? Po e zbret Livadë, po a pështën e njëtën i shtuit për tjetë. Fjale, a ku i merët parasysh? Pilotit, edhe në qëfës është një. Njëri specialist për qëtë punë. Oshtë i thirën për qëtë punë, dhe fjallat ti mire për asyush, jo fjallat pasajerve. Pra ta, shumica nuk e përsektojnë vërtetën. Vërteta matët në kriterin krejtësisht tjera.